Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Përshëndetje të nderuar shikues, të nderuar vëllezër dhe motra, jemi edhe sonte live me emisionin Rruga e Ndriçuar me profesor doktor Shevçat Krasniqin. Jemi drejt për së drejti në TV Valet, TV Mitrovica, TV Prizreni dhe TV Besa, po ashtu jemi edhe në Radio Pendimi dhe në faqen zyrtare të Hoxhës në Facebook doktor Shevçat Krasniqi. Do të jemi së bashku gjatë orës 22 dhe i presim pyetjet e juaja përmes linjës telefonike, njëkohësisht edhe me SMS. Hoxh, selam aleikum, mirë se erdha. Aleikum selam, rahmetullahi wa barakatuhu, mirë se gjithë. Besoj që keni kaluar një ditë mirë sot. Alhamdulillah. Dhe po kalojmë tash tek pyetjet e shumta të shikuesve dhe dëgjuesve tan. Dita është pjesë e jetës. Po. Ditë shkon java, muaj, viti dhe shkon jeta e njerëzit këtu. Atëherë, nëse Miljani po kalëm të këpytjet minë të shikozve tanë, apo regjia po thëtë po për telefonat e parë. Selamu alaikum. Selamu alaikum. Aleikum, selam. Lista me bo një pytje është. Po, në me pytje një drejtë për së drejtë në emision. Po, me tash të marri kurat me rezu për këfir, po marri abdes, po bëj njëtë një jetin, ama po me njerë po më zë gjumi edhe Shumë duajnë. Rezu Kurana, po? Po me Rezu Kurana, po? Po, Kurani, tërcis. Në regull. Nëse s'ke pyetje tjetër, falem dhejre të që bërë pjesë e këti emisionin, do të mërë një pas pak përgjigjen. Natën e mirë. Bismillahirrahmanirrahim, po, alhamdulillah, salatu, salam, ala rasulillah. Të këtë qështja dita se dhe tërë fjallë, ditë e mirë, ditë e frëqme, ajo është dita të cilën ja vlen të gëzohet edhe të krenohet me te muslimani. Ka ardhë në gjurë në e therë në hadith se nëse dy dit janë të një njeriut janë të njejta, ajo është një humbje të sigurt. E që bje nëse sëd nuk je avancuar diçka më shumë se sa që ke qenë dje, të humbe, e humbe një ditë. Pastaj ai cili dytit i ka lënë njëjtë, pa përfitu, tjetër në ditë më shumë pësën këte, ai ka lënë edhe 4, ai ka lënë edhe 40, 400, ai ka lënë vitin, edhe shkën jeta, shkën viti, shkën një pjesë e jetës, për mësë më thonë, një shumicë e jetës, pa përfitu, edhe bje pytja, apo parashtrohet pytja, qka përfitoj për jetës e ti njeri unë këtë, në këtë dënja sa ishte. Kjo regull, kjo është hadith, po është edhe regull, mund ka bërë përshtypje shumë, dhe me më dësti, po e them, ja kam pa hajrin shumë. Me më dësti për veti, po edhe pa kam qefë që të përfitojnë të tjertë, në baset, që kam përfituhon. Në gjithmonë kam marrë këtë parim, mështë të kalej, të zami dje, përfitoha diqka. E ta është së të ri, këtë këtë. A të rikëthejna dy dit në një dit. Jo, ndoshta sëtë nuk mund përfitoj sa dje. Nuk mund të shfrizoj ditën që kam shfrizoj dje. Nuk mund të abojnë do një pun të hajrit që kam bo dje. Por me gjithate, mështë më kaloj dita, pa e bo në do një pun të hajrit që të sa 10% të ditës e djeshme. Për shambull, nuk më po hajrin kërkosh, isha i angazhuar, a me meq, a me mësafer, a halë dhe të familjara, në vikenda, i dalë me shetita, këta dion, për s'pak i lidhë pa Koran, që mi shtu dhe të mira. Ka për një liber, lezo një tekst, lezo një faqë, lezo diqka. A në pëse dalë në sheti, në natyrë, a i nuk është humbje, nuk është, a i është shëndet psiqik, pa dhe fizik. Andaj, muslimani dohet, muslimani i dohet gjithë njëri, por kërë themi një musliman, sepse se u drejtohën muslimanve, ma në veçanë sa të tjerve, edhe në ndë musliman duhet, s'pake dhe duhej, ta kuptoj një vlerën e kohës më shumë se sa të tjertë. Sepse ne i besojmë Koranin, sepse ne i lezojmë Koranin, sepse Allah i madhruar e ka përmendë sa e sa herë kohën, sepse Allah është të zëtu në kohë, sepse Allah i ka ngritë i ka qmu shumë kohën.
etjer etjer. Dhe ku është jeta e njeriu? Pra ta njeriu nuk bën të ketë kohë kot me hum. Njeriu duhet të ketë kohë të ndarë për relakse, për pushime, për familje, për shëndete, për gjume, për ibadete, për shkence. Po, duhet, pa tjetër. Por të thotë se s'kam që fatë që ka të bëjë këtë e këtë për ri, kjo është shumë keqë, a është në humbje të sigurt, të dynjas, për dhe të ahiretit. Qëndrimi më orë të tëra në telefonë, në rritë sociale. Ajo, po, po, por tash, të rritë sociale, këtë fakt, fatë keqësisht, interneti është shumë një faktor që bashkëpja humë kohë njërësve. Nuk ledzan, nuk punan, nuk ban asë gjasë për familja, asë për veti, lemë për të tjertë, sepse mirët pjesën dërmusët kohës në internet. Edhe në fund ditës, para se me fjetë, me pytë, që ka në nëzjerë për fundim, pe i krejty në orëve që i kalove të në internet, pa marë, sëshme që ka marë, telefon, asgjë. Për mos me thonë ka hynë gjënë atë qëka. Andaj që është shërzimi i kohës është... Shumë rëndësishme. është shumë rëndësishme. Unë për vete kam përfitu për i kësaj, për i këti parimi shumë, kam përfitu shumë, para ta mundohem dhe kështu inshallah, Allahu ma lecën dhe herës atë vdes. Që në gjithë dit të ngritëm, të avancohem më shumë se sa dite e djeshme. Natyrisht gjatë jetës njeriu, gjatë ditëve njeri ka dhe ramje, ka dhe mkate, ka gjunahe, ka kusurë, thujmë pleqët. Jena njerëz, zotin a falët. Po. Kemi telefonatë, po inkadrojnë pasaj apën përgjigje pytjes. Assalamu alaikum. Aleikum selam. Po, ordnoni me pytjen. Da, shta mja bo një pytje hoqës. Ordnoni. Këndohua që në këshillon në këti këshillat njëra në islam. Falna që 2 vite, jam të falë, ku një pa umësue, ku më pasër asë bejkë, ja di motës, mi ka di gjallit, ta na që aty ku më një e na më falë në mangë, po që 2 vite e mësoj kështu krejt do t'i di, po ku të marë më falë kështu pa telefon, po më bukë krejt, e me lanë sa ku më lanë, Po që ashtu kam të upale, a kam gjinë, a që ashtu që pa pane, a një këshirë, do ashtu dhe bërë. Allah të rujtë. Në regullë është qatë pytja, falimderit për telefonatën. Shkujmë të... Po, sëllam alikëm. Për të pytja parë e motrës, nëse në leni që është më rrëvdes, fillem e lezukan mërgjumi. O, kështë të rrëvdes, po. Mërgjumi. Po kështë sepse shumë njerëzë, mos nga kështë kuptonë motra, shumë njerëzë anë kohën e kanë këtë dopsi. Fëjnë tëmë janë njësë me lezu shkencë, janë njësë me lezu ndo një liber. Po dhe shkencë dvetën, dhe tyra që e ka, ose për programën që e ka, programën shkollorë, studentat, nëzansat, është e mërgjumi. E mërgjumi për shumë sene. Në një, nuk është adaptu, nuk është kalit me lezu. Dhe trunin nuk e den me lezu, nuk kam su. Sikur se me dalë me hishtë, po vrapoj, ku po vrapojnë, je po vrapojnë, pëse tje po vrapojnë, a më tjertë në këga në alëkurë. Në 5 metra blokohësh. Ti në 5 metra blokohësh, ti nuk aranë që vrapojnë, ti më ishme jesë atë të ka dalë e bile. Dohet kohë, gjatë, stërvitje, për më janisti me vrapojnë. Pra, me mujtë me lezuti me orë, dohet kohë gjatë, sepse s'ke lezuti e 20 vjetë a 30, Për ata këtë tru, Zotë e ka kryu dhe veçantë për të në gjimtyrëve të trupit, ma dje për të në kryesave. Këtë tru freskohet me ledzim dhe mbahet i freskët me ledzim. Shikaj shkenstartë, shikaj djetartë, të gjitha profileve. Sa jenë të këthjeltë, i kanë botë të dhjetat, nëndë dhjetat, dhe jënë të këthjellët. Ndërsa këtë jetëri 50 vite ka, se 60, s'pë ma kapë truni, më ka trash truni, ma. Jesë për ma rokë, jetë të rokë, vëllohi. Veqë dohet ka dëkhadal, ka dëkhadal. Sëpse e kelam në pauzu, e ta pruna shambullin e edukatës e zika, apo gjimnastikës, apo shëtitës natyre, e cës vrapimit. Pra dohet sistematikisht. E para, këtë gjatë s'ka lezu. Qështja e dytë,
Shkenca, leximi është pak i rënd. E ngarkan sistemin nervor, e ngarkan organizmin, e lodh më shumë se sa punët e tjera. Pastaj është qëndrim në një vend, nuk ka lëvizje fare. Lëvizja trupit gjymtyrve e lëviz e fut funksion sistemin cirkullimit gjakut. Dhe freskan trunin, dhe është qëndrunin, dhe largohet gjumi. Dërsa kërën një vend, pëshojnë, qëtësohen. Sistemi i gjakut sikur qëtësohet, dhe sikur se trupi lyp me pëshu ma shumë. Dhe dënë gjumë, anon që të perandan. Pastaj, mështë harrojmë se dhe elementi ndërhyre e shëjtanit është prezent. Shëjtan nuk dhe me të pa të i kalitëzën, nuk dhe me të pa kalitëzën. Në që anti Koran, nuk dhe me të pa kalitëzën, për ata të arëndën. Ka element faktor tjetër, punë e ushqimit. Barkin plet, për marë për leze, jo, ty, be kur të mështë barkin plet, më shëpi gjikim qaj që atë, e më shëtëra me pushu, se nuk ka aran shkence. Ja, barkin plet, edhe truni plet dyat nuk shkojnë. Kjo është thonjë e arabëve të vjetër. Pastaj ka cek dhe ka shtjellu në detaje me Gazalio, repertrirësi i fesë në shekull në pest, që numërohet prej sociologëve më të famshëm që ka pasur ndonjë histori. Ndashme mësuar me arritë shkencë, po edhe ndashme ka një devotshëm të Zotit, barkin sa më pak, trunin sa më shumë. Dhe fundit motër nuk për më dëshpru. Jo, mësë pështetë këtë lezesh, është edhe kje pej faktorëve, mësë shtri, se këtë shtri e trupi e ngrih gjumin, por re, u lëtë shkanë fort, të fort, mësë pështetë. Pra ta për para, kërë kanë mësu në zansat në për rrëthe, në për rrëthe, për ty në dhënë vetë, kërë dhe sa, kam qenë në Medinë, unë kam mësu në tokë, ose kam mësu në natyrë, nëse gjatë me vetë edhe në zalë, në shkretit Zotit, në tërmës me kafe që atë me pi, mënyrë që mësë më pështetë, ose në përgjamia, se të sistemi është mësu në përgjamia, të zamë në gjamia në nërësitit tonë, 100 metra madhe, si duke të skeja, e madhe, dhe mësojnë së dretëm se isha me ta bashkë, por jo më pështetë për mori, sepse gjumi, por më ullë dikur. Forcë, që me ikë, me shmangë të gjitha elementeve të cilat të largojnë nga përqendrimi në shkencë apo në të lezim. Kështë që mësën të shpërëva shdo, atë sa mundet të nësane dhe ka të ka dalë, arrinë. Pyqa që të rëmohë të rëske... Ishte që falem që dhe vite, po, po imë falë po arrajnë. Kjo më la për shtypje, kjo mëtë razotit, trujtë e mëtë, inshallah zëtë e kam shëru atë nipin të ndjallë mëtërës apo që ka thënë se ke pasë, dhe më le për shtypje sepse ti ke përfitu për ati rastit. Njëri menë që rështë, a i cili përfitën për rastit. Allahu është të vërtit të njëtën të pëshanë dhe mundësi. Nuk jam bëllë zotë i dere në ozimi drejtimit, ja, ja, s'ka arsi njërë me thonë Allahu më mbëllë. Jo, për të se ke qelë, e ke të rëkit në herë, ku për dështë të kam shëllë zotë, e ke të rëkit dere në ozimit. Jo, pra nuk jam bëllë dere në ozimit. Allahu me gjithë se e din kush ka me të rëkita derë, prapë nuk e mbyllë. Ama, pra e lënë hapun, ama, disa raste që në Allahu pak ma dheqanta. Disa raste. Për shamull, do një rast vdekje. Do një ramë dhe ngritje ekstreme, qpejt. Do një smundit, shëndet, diqka. Që në Allahu, me pa me sy të tu. Dhe sigur se Allahu po dhe me të thanë, në përmjet këti rastit, o robja, a për shef, a jetë e pa, e kur me robja ndër këthejshton, kur? A ki përgjegje, nesër, kje nesër në përfëndon, kje nesër, dhe dakikin e funin, dhe sa të vjen me la që e vdekes për para, ditët e nesër me nuk përfëndojnë, që t'ja një vini pik, një pi vdeq, ja, për dhe fka me vdek, ko, thau të zëvët një se fali, që është dësh, dhe kje ka vepru ashtu, e ka nëzanë shansin në duhur, në kohën në duhur, në kje ka lëshu. Dhe pse ka pas pëngesa, njërën e faljes, mësim nëzanë për menësh, me telefon, pa telefon,
Por prapë se prapë namazën ka lanë dhe kështu ka dhe kështu është dasht dhe kështu kërkohet për një muslimani mos më dorëzu. Nëse nevoja 10 vite më fal me letën dorë me telefon falu po namazën më sele. Sepse mund të ketë dikush defekt në tru. Mund të ketë. Ka pësu ndo një ramët, ramëje. Për shumë ta që rehen bëks. Unë kam një përshtypje gjysë aty në krytë nuk e kam të mamë. Po, po, për ta bëksë është ndaluar fetarisht. Sepse kejt krytë ta shkun trunin mrena. E trunin se ka kryu zoti me shkun. Oshë pjesë me ndishme njeri jutën. Dhe me që mushmja. Andaj do të me rujtë. Pra ka pësu ndo një ramje dikon, ndo një rëzim dikon, traumë, ose smundje ka pas ndo një farë smundje. Dhe pash i thëtë mjeku, psikologi, neurologi, thëtë se ti ki defekt, në zanë për me është të smundesh me kapë. Të ka do pësu smundesh. Tash me thamë, Allah, smime mësu unë e të spidojnë, smime mësu unë e fatin, s'pa falë, jo la ki më falë, që ofte dhe me letër do, dhere sa të desë. Kjo është motër, fati që është gjeni semërorë me falë të shpia, po të ishte gjeni së ma shkullore dhe ta ke gjami në afërë ma lese pëse falët me mëmë. Dhe i mami kryin atë punë. Pa, i mami kryin punë. A ne pëse në shvedhe në shpia me otra, mund më falë nëse ka dikën familje që falët me gjematë, po mundën, por kur të falët vetën, me telefon, të lezu ose me letër, me vazhdu më otër, dhe i rësa, inshallah, Allah të letësen dhe imësen. Atëherë, do të vazhdojnë me tutje, kemi telefonatën e radhës, inkadrojmë, apo ka ikë. Atëherë kërim të këtë mesazhi, thotë si erdhen hajmalijat tek ne, pra në vendin tonë. Hajmalijat nuk ka vend të botë që nuk kanë ndëpërtu. Nuk ka vend të botë. Pasë hajmalijat nuk janë vetëm të muslimant. Hajmalijat janë tek pagant. Janë tek krishterët. Të qifot nuk e di. Por tek shumica e popujve në botë, po. Besoj që të qefot, sepse vështirë është këtë shpëtu në do një shëqëri pa pas hajmali. Vëtë barët hajmali me qka. Të zajmë ato të paganve, ata nuk din që ka Koranin atyresht, se njofin Koranin liber qajtë faras, Biblina, se njofin ata libra fetar, libra qëllor, por me sinjale, me simbole, me qime, me thëjme, me këtë, me punë ma gjive, punë falle, punë faltorë, është ata që kënë faltorë, ata që kënë faltorë. Por që të formë shkojnë gati, sepse dhe faltorët. Vetëm ja janë rëmë, thëtë kjo hajmali, kur të kësërsh, sërë hajmalije. Por për me masku, maskë, para pacientët ta që uajë kështu kështimisht, thëtë hajmali, një që mi shku menja këtina, se me Koran dhe Koran i Zotët dhe ilaqe i sigurët. Për ndryshe, qëfar hajmali ka e kore shef, simbole, shenja, kush në dynjatë nuk mërëve që ka shkrunë te, pas e disa hajmali, ku të kësirësh ka objektet të, ka gjëra, jë qime, jë thëjë, a i quaj në hajmali. Këtu pra kanë dëpërtu gjithë botën. Tek muslimën, po, janë këto, sepse shëjtanët përnojnë të muslimë ndërejshën përnojnë, ma ndje shumë përnojnë, por janë përhapën edhe hemalijat që janë tamam hemali me ajete koranore edhe me hadithë e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. E që janë lutje dhe dua, Allahu të madhruar, kjo dallon për kësaj senata me ditë, sepse hemalijet e cilën shkru në ajete koranore, apo hadithë e profetike të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, nuk ka shirkën të e. Dhe gjëna me thonë në shirkë, se s'kara e në shirkë atë, dërsa këtë tjera që në shirkë. Minimum është më kati madhë, me i bartë. Dhe futën në atë argumente, jo të pakta, që pejgamberi Zotit sallallahu aleyhi sallam i ka kërsnu rëndat atë të cilët, jo vetëm atë të cilët i bojnë këtu vepra, djelzore, por atë të cilët shkojnë, u besojnë, marrë në sofarë, falës qesën e hajmalishe tjera. Për shambull, hadithin johur, men e ta kahinen, fësat dhe kohë bëma i kul, dhe qatë këthari bëma unë zilela Muhammedin, sallallahu aleyhi wasallem. Ajë cilë shkanë të një heroskape, si farë falëgjie, si farë, tanë që të futën ta. Bo bashkë. Këtë fujet, tanë futën që të grupë, kahin që të grupë futën që të terminologjin që të tërë,
që shkon tek ta dhe I beson çka po thot, dhe I beson. E ka mohu Koranin. A shef? O shtoran kjo punë. Hadith tjetër se pranohet namazi 40 ditë, o shtoran kjo punë. Por kjo nuk është të himalit dhe cilat ka Koran dhe hadith. Unë nuk jem të thonë me shkru himalit, ashtë me mendu dikësht që hoxha po të me shkru. Ka është mesjele tjetër. Por mesjele që pësë kanë ardhur. Pra të këndalime me penjanës dhe tjetërës, kjo nuk është shirkë, por pëse së bëhet dhe se së është mirë me bajt, është arsye tjetër, jësën te ka shirkë. Por ka shkatë që tjera, pëse mësë me liju me bajt edhe pëse mësë me preferuje. Pra, I në përhapët, ku ka mëslimën, të në përhapëna, ku ka mëslimën, dhe të kjo mëslimën të kitë botën. Allah shpërblet, vazhdojnë me tutje me misionin rruga ndryshua dhe inkuadrojmë telefonatën tjetër. Salamu alaikum. Allah, salamu alaikum. Aleikum, salam. Jam një motë muslimane. Por, nëni. Sa duhet të shanë, nëni? Amo, jo në në gjionë aro, bëdu më thonë me shkërën në gjionë aro, po pa shqët që shkruan, a I di krejt në gjionë aro bësh, dhe më thonë duhet. Me të shpidove, me këtë rënë që ka duhet. Amë prenohen. Më falë në nënsë. Dhe më thonë pas këtë namazit, edhe natën namazlote. Amë prenohen. Që nuk muj me lezuhe në gjona, dhe me honë shkërënat në gjona robe, për shqip janë, amon në gjona robe. Falemderit për telefonatën. Do, në gjona robe. A nuk muj me për kryo shqip, ki do. A në gjona robe imë sej shumë shpek. Do të meni pas pak përgjigjen. Salamu alaikum, Allah është përreft për telefonatën dhe meni përgjigjen. Kënë regull është. Ne nuk gëzojmë në asë një mënyrë zotë të mësë edhe ashtë, me thonë se nuk I pranëna të dovë. Jo, sepse po të thonim ashtu, kja tërë të rezultante me diska tjetër, që namazi I krejt atyne, që nuk dinë me lezu arabisht, është I papranushëm dhe këtë të ishte katastrofë. Por u themi kësaj motrës, dhe shdo muslimani, muslimaneje, se dohet me bëtë qëmas, si mbas mundësie, gjithmonë, me mësu Koranin, me lezu në gjuhën original që ka zbritur Koranin. E që është gjuhë arabe. E nuk ka filozofin të. Të nuk për studion shkencat e Koranit, as shkencat e fesë, për thjesht për mësu një alfabet. Me mësu një alfabet, një shkrim, e lezim, mërë pak muaj, një muaj, dhe, tre, atë shtu në vdjeleve, kaqë, edhe mësën. E pastaj, e lezim libërën e Zotit tënë, edhe e lezim surët, cilët I kemë supermensh, I përserit, I përforcan, apo e mësën të reja. Do të përpijqë do mësliman, do të përpijqët. Por, nëse nuk arrinë, nuk mundët, për cilin dhe arsye shkak, atëherë, pa qare, pa tjetër tash, e ka, si kur se motra, me mësue me shkronja tona, latinë në kitë rast të këni, me shkru me alfabetin tonë, me mësue, me lezu, sepse dohen më falë. Ju dohen më falë. Dohet me mësue alhamdulillahi. Dohet me mësue të hejatin. Dohet me mësue kullu vallahi. Dohet me mësue kullu audhu bi rabbil falaq. Dohet me mësue kullu audhu bi rabbin nas. Po? Do të vazhdojmë me tutje, kemi telefonata, po? Inkuadrojmë. Regull, presim I telefonatën. Salamu alaikum. Aleikum salam. Përshëndetje, e kom një pyetje për vëzën. Por nani? Deshta me ditë, vëmë prej tejës, në mërgjë më rahaj, vetëm deshta me ditë që tu rrima e që tu që apëndodhin që këtu e në qëtet përëndimuar e këtu, A jenë diçka shajat kja mejetit, apo veshim kështu se o kemë qef me ditë, po kemë qef me marrë përgjigjim të hozin që ose ka mundësi. Për fryma ki fjallën, apo? Po, për fryma që të që pëndodhë në Gjermonia e gjithka. Në qartë. Falem derit, natën e mija. Që ka thame profesion? Një nuk përmeni, për jam thangë nga peja. Po. Dhe duat ditë të që pëndodhë në frymat apo erat në Evropë të shkandohet janë shenë kiametit. Nuk është me qenë, gjdo sen me lidhë në shenë kiametit. Nuk është gjdo sen me lidhë në shenë kiametit.
Por do të me lidhë me fuqin dhe kudretin e të madhët Allah. Shëqa, njerëzimi sëtë edhe që kur o kryu dënjaja, a mbanë me ndonjë herë fuqin më të madhë se sa Amerika? A mbanë? Nuk mbanë me ndë. Me gjithate, po ka fuqin Amerika me nalë një tornado që pjaqen Zoti? A po ka fuqin me nalë? Krejt që apo ka mundësi, edhe ato mas ja ka mundësu Zoti, me pa prej silartit, që atë tornado, me matematikë me logaritë sa ka shpesin dhe përsa arrim në brigjit e Floridës apo do një qytet apo shtetit tjetër, Bregdet, sa, edhe sa pritet ta ketë shpesin kër arrim atje në vend, edhe se qëfar masa do të më marë për me mbrojt. A, me ik, ik o burra ik, ikin, dhe ikin nga njerë, 2 milion njerëz ikin. A ikin? 2 milion njerëz. Zotë ka mundësi, jam e rikin, për këtë botën, s'ka është buka të bota për Zotën. Por nuk donë. Pra, këtu gjana që qënë i madhe, Zotë, për pos tjerave, a i din punë të veta, e sa sante që Zotën Asidina. Por, një për aty që mund nëzirët, është se Allahu donë me të regu fuqinë vetë. Donë me të regu se onë jam ai cili bëjë që ka du, jo, jo. Pastaj me të regu aty në qeni vetën të pëllaj, o jo njerës, këqërë mërë poshë, këpër që për pjetë, krytë. Sepse mërana ditë të abëterë, dhe mërana sekundë të abërrafsh me tokë. Që ka bo njera para dhe ditë në stage dhe për dhe sa qytetet Kosovë, që ka bo një? Ka kushe nalë, ka kushe nalë. Fëqia Allah, dërme të regu Allah fëqin e vetë. E njëzë i betit me thana, o Zëtë, mësë në ndëshka për gjënahet tonë, ja, Rabbe. Pra, duke rrimë rana të poshtë rafë në tokë, ose ndeti, për ka nërën qilë, që në Allahu shqitë madhë, breshen, borë, ftoftë, acari madhë, ose në zëmje dilët e hanës e tirë, tana Allah i qënë këto për mja u rekujtu rëbëve tina. Mja u rekujtu se Zotë është aktiv, kulli jomin huve fishen, ka thonë Allahun Koran, gjdo ditë Allah është aktiv, nuk ka mundësi nga diçka me bëktu tash Allah e nuk këto është Kaliforni, është në Kinë se kanë atë telashen atje me atë farë, po atë farë virusin atje. Ja, Allah është edhe në Kinë, edhe në Kaliforni edhe këto. Dhe gjithë konë. Dhe s'ka mundësi me ikë synit Zotit, veshit Zotit, s'ka mundësi me ikë të madhët Allah kur gjo, të barëke vë t'ala. Nuk ka mundësi me ikë. Pra, jo është dëhet që frynë ose ka veshë, jo, nuk është kështë. Po, shenke ametit. Jo, nuk themin e që shenke ametit. Nuk është kështë pa tjetër, thash, nuk është kështë pa tjetër shenke ametit, por Allah hoj qënë këtu dukuri, qënë këtu fenomeni, qënë këtu për me i tutë, për me i rikujtu, për me i këndel, për me i tregu se Zotë është një. Ka një Zotë nëllët. Ka një Zotë nëllët. O, ju njerës. Dhe Allah për është dhe të tregu njerësve. A i cili ka sy me pa dhe vesh me ndëgju dhe mendje me ligjiku, ta na onë të botës, shef, ndashka historija, ndashka geografia, ndashka astronomia, ndashka mjekësia, ndashka qka dush, shef, se Allahu është mbi çdo gjë, dhe se Allahu është krijuesi çdo gjëje, dhe se Allahu pa thonë, se nuk bëhet. Ti ku është i falë, po. Kemi telefonatën e radhës në këtë pjesë të parë të këtij misioni. Selamu alejkum. Aleikum selam. Po, urdhëni. E kam një pyetje, jam një grua shtatzënde dhe jam shumë fetare, dhe më thonë bëjë namaz, dhe ashtu, të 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 në avë. Kam hi mujë në nëndë, jeku me tha se kam ko, po në andërëm ka arë para një dite, si kur Allah të flisë me mua, por unë nuk kam dhe gjuzanin e ti, me tha, ledzoj surën El Bekare, për me mujt unë e me lindur sa ma shpejt. Mirë. Zegull, falim dhejët për telefonatën. Është momenti që të bëm një pauzë të shkurë dhe pastaj të vazhdojmë me pjesën tjetër të këtij misioni. U rikthyem në studio dhe po vazhdonam me pjesën e dytë e misionit Rruga e Ndriçuar me profesor doktor Shevçet Krasniqi dhe me tutje
Linja telefonika është hapur për të gjithë ju që dëshironi të jeni pjesë e këtij misioni. Dhe pyetja në pjesën e parë ishte nga një motër që tani është atzën dhe edhe një muaj do të lindi, por që kam parë një ëndër se më kanë thënë me rezusun vekare lindja do të përshpejtohet. Po, kështë po, po. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Beqara dhe këtë Koran është i laqë shëfat. Unë në zëllëm në Koran ma hu shëfat në rahmetën në muminin. Zbresëm nga jetët nga Koranit që ka është shëfat dhe rahmet për besimtarët. Gjithësë se Korani është në veçantë i Surat Beqara, për me i kanë cekë ulemaja në Surat Mërjem, dhe në kam cek të tek libri Mërjemja Gruema e Beçant. Gruja cila është në prak të shtatë zanis, të lindjes, falë, është mirë me hëngër hurme. Sëpse Allahu Azza wa Jall e ka frëmzue Mërjemën kërë ka arë kohë e lindjes që ta prejkë me dorë së shku të një pëmë e hurmes o dalë jashtë qytetit e gruë e bekuar duke ndje vetën e tërpruar pe njerëzve sepse njerëz nuk e din realitetin edhe e din të fortë mirë se kanë me paradjuku ta shën pas dërtin e paradjukimit, ta dërtin e lindjes e dhimët e tjerë. Dhe pështetër një pëmë, e Allah Azza wa Jall, dhe të huzi, lejki, për gjithë, i nëkhlet, i të sakit, a lejki, rruta bënd të nia, fëkulli, vëshërbi, vë karri, ajna, preke një hurë me pak, me dorë, vësh preke pak, dhe bjen, bjen hurë me të poshtë, frytet, dhe kapi hajë. E ulemaja këtu kanë thonë se kjo është një shaj pëstirash që hurmet ja letësojnë dhimbjen grave të cilat janë i prak të lindjes. Po, dishka më la përshtypi ke motra, tha, Allah e letësojnë lindjen, isha Allah. Më la përshtypi ke motra, më herë, tha, je muslimane shumë e forta, shumë. Po, s'kjo nuk është, më falë motra, më nuk është cilësi e rabët të dëveç, më dhanë, je muslimane shumë i mirë. Ty dhe më nuk në atakan me thonë, ne jena musliman të mirë. Neve në atakan me thonë, mundohu me qenë musliman të mirë, mundohu me praktiku fenë. Të tjerë që ka thënë për neve, ne nuk jemë për gjecë. Nërsa ne nuk bandë të themë, si bje me lavdru vetë vetën. E Allahu në ka ndalu, felatë zëku e në fësëkom, hua alemu, bimenit të ka, ma se lavdërën në vetën të uaj. Zotë të diku shumë, atak vahë me i dëvatë shumë. Nuk kemi nevojë ne me thonë, unë jam ma bërë mirë se ti, unë jam ma dëvatëshëm se ti, unë jam ma musliman i mirë se ti. Nuk kemi nevojë. Por do të me thonë, Zotë din, cilë jena ma musliman i mirë, ne do të kemi obligim të mundohemi dhe më përpishna, më ka një farë muslimani, atë sa jam. Po. Atëherë do të vazhdojmë me një mesazh, thotë selamu alejkum nga Chicago, pra nga Amerika. Dhe që të pysë hoxhën se në atë popull që nuk ka pas thirës apo pejgamber, nuk i ka shku thirëja për fe, ku do të jenë ata? Do të shkojnë në gjenet apo do të shkojnë në gjenet? Allahu i madhruar ka thonë në Koran, vëma kuna ma adhebina hëtta në bathë rësula. Dhe ne nuk do të dënojmë asken për dhe sa të dërgojmë pejgamber. E që në këtë ajet koranor dhe të njajshëm, ulemaja islam kanë thanë se i madhe zëtë, dhe kjo është regull, i madhe zëtë në asë një mënyrë, nuk i dënan njerëzit, sepse vetë zotit për thotë nuk i dënan njerëzit, dhe sa që shkanë fjala zotit vesh. E që i bje, ata të cilë nuk kanë dëgju për fejnë islam e kur, nuk kanë dëgju për fejnë islam e kur, dhe vdesis e të tilë. Ata nuk shkojnë i gjehnem më njëherë,
E Zotit dinu shkujnë asë gjennet me njëherë. Ata ka një tretman të veçantë. Kjo është një grup. Grupi dytë njerëzit e qmendur, të cilë nuk e kanë trunin, trunin që funksionan atyne, s'kanë legjikë. Për të daluar cëla është mira, cëla është keqa, cëla është drejta, cëla është shtremta, cëla është shëndosh, cëla është smuta. Se fej ka plet, për fej të smura, fej të devijuara, fej të shëndosha. Fej që ka prek dora njëriut, asa apo këtë e ka gatu dora njëriut. A e fej njëzëm ka Zotit. Nërsa fej e Zotit, që se ka prek dora njëriut, dhe nuk, nuk e ka gatu, asë ka ndërit dora njëriut, është fej Islame. Me këtë qarë dhe për fejtë e tjera, por kjo ka ndodhë atyne. Dhe ata vetë e ditë që ka ndodhë. Tani, pra, ata të cilët nuk kanë mendje, logjikë, të që mendur, qysh me i dënu Zotë, kurse ata nuk dinë që ashtë Islami. Dhe grupi i tretë, kanë thanë, shumë ulema, janë fëmijët e jo besimtarë. Fëmijët e jo muslimanëve. Këto tri grupe, shumë ulema, jo të gjithë, s'ka dhe mendime tjera, kanë thënë se Allahu i madhruar në ditën e gjykimit i trajton me tretman të veçantë. As jo si muslimanët, por as jo si jo muslimanët. Nga se muslimanët nga qasë kur rinxallën kanë tretman të veçantë, për në tjetër jo muslimanët nga qasë kur të rinxallën, në ditë kiametit, kanë tretman të veçantë. Këta kanë veçantë tjetër. E kanë thonë se Allahu i madhruar një prej mendimeve të forta që është thonë për ta, se thashtë ka dhe mendime tjera, Allah i madhruar i testan, i pravan në botën tjetër. Se e qyshe tek, nuk e dim, ma gjithë disa kanë thanë, kanë thanë një mendim, se Allah i madhruar u thotë hynin zjarë. Për mi përua pëngën, fjallën e Zotit, urën e Zotit. Në fakt e nuk e zjarë. Por është provë. Ata që futën e në zjarëm, e ngojnë Zotin. Dhe zjarën për ta është gjenet, zjarëj. Nërës ata që refuzojnë, ata refuzojnë urën e Zotit. I që bje dhe ta kështë, i që bje dhe ta kështë në refuzojnë këtë dënja. Dhe atë ndahën. A një pëse ka për mendime tjera, thashe, disa mendime, i e Zotit dinë se që kanë pas me bojët i tjerë, por aje që ka ishte pytje, se Allahu i madhruar nuk i qanë asë një gjenet, asë një gjenet me njëherë, për ka një tretman më të veçantë. Allahu e din më së miri. Në ka drojmë telefonatën tjetër, ala? Salam aleikum, hun. Aleikum, salam. Jam Esma nga Miloševa. Do shta mi janë pohë gjithë dy pytje. Por nëni? E kam një motër të martune, i kohë 2000, djole qikë. Qikën e komirë, a djoli një urë, në kjo shtrejtë, kur ven i ven nuk i ven, vazhdimisht të fjetë, prejk, sen e pishë, dilesët ka zëjë mu të në telefon, në tha i kohë i fjetë me shkrejtë, të habita diçka sa të punu, fjetë të vejta. A vë shkullë nuk rrenë, ju ka tek veç në banje me hiqë dhe 5 minuta. Ka të ku të këllon njëta detrime. A tje ku mu të rrështë e martume, kunet e vjerën shumë i livdën, sa që njerës të mirë. A mo për burën e vetë ka zënë që i dhënë shumë ata kunet e vjerën. Edhe që ata e njerës purë, polën, të natë mirë ati kanë a i shumë i dhënë, do ma e nuk zënë të i fjollë dhe ti në dorë me dorë. E se ko si qërin hoku më si rritë sa në mrenë arrenë. E thashtë dhe veti, që a mi bo,
A është prej me koteve të prindit, ai djali ashtu, e ka trokut lëti. Se mi qute na i psikiatër për jëllimet, që në bërë të vorën dhe i loqen. Të rukjet zhje e kam posë, në apër nuk ka posë efekt. Se rukje i bojza dhe kunet të ata folen, ta një këshilë dhe qito. Pytja dytë? Edhe pytja dytë, a mu me shme na folë për mrekullitet të svidoves, sa ma shpesh me thonë, a i largën brengët. Në regull, faleminderit për telefonatë, një përshëndesim, salamu alaikum dhe do të mërë një përgjigjen. Dhe svidova është hajrë, nuri, dritë, sikur se ketë Korani, ma dje është ajeti maj madhe në Koran. Dhe mi aftën që për postjerave që të svidova, largën shqetanë malkuar. Dhe mi aftën që hadithi tjetër që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, ai i cili lexon ajetul kursi. Ai që lexon ajetul kursi. Nuk e ndalet me mas namazet, nuk e ndalet me hyjën e vdekja. Pra se vdes në xhenet. Pra ta ne lexojmë as dora namazet ajetul kursi. Ajeti më i madh në Kur'an. Dhe është humbje madhe muslimanit mësë me ditë ehtë el-kursi, të spidove. Humbje madhe muslimanit është. Mësë me ditë këtë, a jetën matë madhe në Koran. Jo matë gjatën, pa matë madhen. Nga në kuptimit me i madhe. Ani pëse këtë Koran është i madhe. Dhe në të është gjdo hajrë. Se për këtë ati fimiju të motër, po mund të jenë ato që ka thëte, mund të jetë prej mëkateve të babait, sepse baba nëse nuk është, sepse nëse baba nuk është djali i mirë, pse ju kështu nuk e respekton prindërit e vet, ja kthen Zotin e vlat. Ja kthen Zotin e vlat. Prej pasojave apo prej gjunave, ndoshta më mirë me thonë, që pasojat kthehen këtë dynjë, një pjesë para se me e vujt dënimin e heret është mësë respekti për ndërve. Një, zullumi dë. Këtu dyja, Allah i madhruar, këtu në hadithe, i dënën, ja u këthen i hakmirë të robit këtë dënja, para se mi hakmirë në heret. Dhe subhanallah, këqëre praktikë. Qërën praktik, a i djali cili rritet e martohet, e desat e vdesin pleçt, e njefë se nuk e ke përcijel, e ke njoft, nuk i ka respektu prind. Kanë vdek prind e ti duke mësë qenë të knasjon me te. Veç këqërë e mirë, veç mësë bëzav, veç këqërë e qaj bojnë fëmijët e vetë atina. Pas gjithashtu, një njeri i cili bënë zëllëm dikuj. Nuk e lenë Zotë pa ju hakë marë këtë dënja qoftë edhe në shtratë vdekjes. Për ta zullumi është shumë i poshtër. Njerëzit me ditë se qërë pasoja ka zullumi, pasha Zotin do të pranonin me knatësi, anë pëse kjo është e edhët me tha me knatësi, por në krahëzim e tjetërën, do të pranën me të kondetën e saj, do të pranënin me knaci, me qenë të dëmtuar që pa mbo zëllum dikush, e mësë me qenë ata që i vë zëllum dikujna. Runa, zëtë, ty kur bë zëllum dikush t'i ngritësh, a më kur t'i bësh dikujna zëllum, t'i ullësh, dhe pritë dënimin, pritë ndëshkimin, qoftë edhe në shtratë, së mundit vdekje. Ta një votër, pra ka mundësi këtë djallë tjetë se mja këthy zoti raportet e tina si edhe tinda e babes e nasë, mja këthy e femi, por ka mundësi edhe nga ana psikologjike, femi është hiperaktiv. Është një term në psikologji që quhet hiperaktiv.
edhe që bëhe praktiv, pra ven e ven së nëzindet. Ose i qënë pesh në të timit. I qënë pesh, shumë mire tha, i qënë pesh. Nuk ka shans në dënjat me lanë ullën një vend, për pak minuta. Jo. Me bua ato me lidhë, kime thonë, kime nejë qëtu, i përset zemra. I përset zemra. Ka energji ekstreme. Dhe aj po tjetë një ambient mbëllët, aj kupë. Ajtë me si në ambient hapën, natyrë. Ku e hargjën energjinë. Spa ku një pjesë të energjinë, se ka shumaj. Pra ta, këta lëjë fimish do të më trajtu të psikologi. Ti mëse që të nërpsiatrë që tha që punë barnave mbarur se anë njërë, djallë nuk e nërpsiatrinë për psikatri, nuk është. Por djallë është për psikologë apo psikologë. I cili apo e cilja merët me fimi, psikologi e fimive, terapit veçantë. Mduke të shkolla tonë e kanë, se la shkolla kanë i psikologë, e rani është psikologi shkolla që të ku fëmija, më marrë me te rani është. Pra ta më rogën a i psikologa të, më marrë fëmi, po për të paguhet. Por në do shtanë, ku ta dip shkafën arsyen, me gjithë një psikologë, tjetëra për psikologë edhe me që fëmijën. Së prishmë në borë o kësen, të keqë s'ka. Por djali me që të psikologë. Disa seansa dhe me pa, pastaj, apo ka ndryshime ajo. Po. Në kadrojmë edhe telefonatën e fundit për sante, nëse kemi ende në linjë. Ala? Salamu alaikum. Nuk po dëgjohë telefonata. Ne përkallojmë të kë pytja radhës, thëtë shkurërëzimi me vetë dëshirë a është haram, apo ndaluar? Jo, nuk është haram. Në islam nuk është haram. Tëtë krishtërë të është ndaluar. Vetë për pas në rastet saktuara. Tëkni në islam është i rejtun, e jo ndaluar. I rejtun. Është një hadith ku rasti ka fjalë, nuk është sakt, por kuptimi është i mirë. Ebghadu l-halal indallahi talaq. Gjera e lejuar që mësë shumë të është e rejtën të Zotit, e lejuar për një të kuaj e rejtër të Allahu, është shkërëzimi. Sepse ka pasoja, ka efekte anësore, ka mërzi, ha probleme, i që regullan, nëse mund të quaj ma shto shumë personëm, a shumë sa një familje. Ta shë i mazjatë një familje, sa qete mire, rahat, dhe për moment i lëshubia e vetë. Ta shë kete familje, prind, vlaznia, motrat, halat, nipat, familje ngusht, madje dhe gjanë, mërziten, i hupa i lezeti, i hupa e knatësia, tyne nëse kanë qenë, të lumë të në të mire, pëse në alfobia. Pa dhe të djale gjithashtu. Kësa i shtohet edhe ma shumë, kësa i bela i shtohet edhe ma shumë, nëse ka fëmi. Për ata të këshurëzimi është një derë e lejuar, por dohet me rujtë si kur masën e fundit. Masën e fundit. Është një opcion alternativë, po, e cila lihet që aty, por kur nuk e afrohesh nga të. Mundësisht. A në pse ka një herë situatat shtyn, po të prapë në këtë raketa dhe nuk e qili. Bën sapër, dëran, përbalan. Ma letë është me përbaluë një mësë marveshi mësë në qifti bashkërtorë, një javë, një muaj, 6 muaj, se sa shkërërëzimin cili më dhëgjatë ta një jetën, apo me vite. Në veçan ti, për femrat motrat tonë. Në veçan ti.
E së moderojnë e burë, një burë arrogante i shtire, kejtë përkuptojmë dhe përpranojmë dhe përpajtojmë atë që apëthu se, është e vërtit që apëthu se për njofëm filandjali një, të të përshamë, për njofëm. Motar nuk pashton kur gjo dhe jetën se ka të letë. Por hajtë dalëm në anën e kondet, në anën tjetër. Që ndajtëm për i tina? Që ndajtëm? Përse dore ndamje, pëzam që kryet shpejt e tjere tjere. Qka arritëm? Ama opcioni tjetër. Qëllë është majrandë? Pa ma letë është do shta e përmërsohet, vedjësohet, e me duru, se sa mi kriju veti plak të reja, të mëno mi ik një plage, për e hape vetës plak tjera. Pra ta shkërëzime është i randë, vërtit është i randë dhe është i urrejtur, ama nuk zënë në fetareshte. Të themi se është i ndaluar, i që i bje është haram, sepse i bje të themi diçka që ka s'ka thonë Zotin. Nuk kemi argument në Korane, asë në hadith, asë një mënyrë, i cili thëtë që është haram me lëshogron. Jo, të jube. Po, rejtën, papelqyshme, tjere, tjere, sa dushtuj, por termin haram, më se thuj. Atër, kemi edhe telefonatën e fundit, me që për në pret një linje, inkuadrojmë, salamu alaikum. Aleikum, salam. Po, rënëni. A me në pytje të rëzën? Po, pa tjetër, rënëni me pytjen. Nëma e më gjatë namazit në bëlluat është normal kërë falët, i këpër të asë këmë namaz. Po i rash namazit e vendus vetëm një shamin si që vendusin të në këmë po. Dhe fërëtën e ditë rash a i pranur namazit që e jash namazit nuk është në bëllu me ashtë të sitë. Qartë, do të në një pas pak po gjigjen, farim dirit, së në marikon. Në tuta që është e shplut, krejt, brita që pas e je krejt shamin, ka pëtë mirë, mas e pas ka gjithë shamin e bile. A bërë ma mirë gjyë se sa heq, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah të rujtë e vlatyë, të rujtë atë nana e familën e të gjithë. E të gjithëve ju dhe të tjere që ajni meneve. Këto atë atë sjenë meneve, në këtë emision. Tanë i rujtë zoti. Në asë një mënyrë zoti më së dhashtë me thamë se në këpranohet namazi, një gruaje e cila falet, kur të falet të mbullohet, se zëtë nërëshë nuk ka mënësi më falë pa mbullu, e pas taj e jek shamina, për ma në gjithë shamina, po një pjesë, të flakve të qëtë një pjesë, aja bënë në katë në veti pas taj, në katë në veti është në veti, namazë është namazë në veti. Mirë, le shamin, a ka mënësi mas namazë dhe musliman në rranë, të zëmë, për jami, si dhe, a ka mënësi? Ka mënësi. A ka mënësi pyte tjetër, a ka mënësi mëslimane si të del pe gjami, shkën qëtore dhe mashtranirin atësh, a ka mënësi? Ka plët. Ka plët. Ta shkallëzëm ti mu. A nuk jenë haram qëtu? Po. Këtu e kryti farës, këtu buën haram. Mënë janë, mërana gjësore, po mërana dite, sa mërënësi gjësore. Mërana dite. E fali sabahin, dulin punë. Dejnë drejkë, bënë 2-3 dolavere. A për këtë jetë Në është ta, në zbërë më dalavere, është kanë të shpija. Pra e përziu, bëni punë të më dhatë mira, po bëni dhe punë të më dhatë këqia. Bëni haram. Ta është qëtë me bo, të thejmë atina më së falë, të thejmë atina se namazën këtë pranohet, atina i thejmë më ndryshë namazë e ëtë nuk përjapë funksionin, nuk pëllun funksionin si dohet. Së përjapë shumë rezultate për frikë. Nuk përjapë rezultatin e dohur. Në përfem që të s'pëfalesh, po namazët nuk për jep, nuk për ka efektin e duhur. Sëpse po të ishe falti si që duhet, mas parë të kështë kuptuar rëndësin e namazit. Pasaj me përjetu namazin, me shiju, me ndije namazin, pasha zotin, zhagmet në gresë, nuk i mashtra njerëzit. Se kështë e bo këtë vepra që e bënë, po ti me synë balë për delë për shetë, Patligjanin e kumpirin e kastravecin e thuj që është dush për shetë falc, për mija që të mirë, po është rranë falc, shamë, dhe mora së shamë. A për gjami e herdhe, nësë përthojna që namaz nuk duke pranu, veç më stëharojmë se kona nam pranimi namaz është shkallë, se jatë gjerimit. Kemi thoma shumë se një herë. Ka namaz
po edhe gjerem, farë si farës, po edhe haqi, obligimi bjen, por ku e se vapi. Pra, pun të këqia e zbehen namazin, e zbehen agjerimin, e zbehen, sa që ka mundësi agjerimi vjen, vetëm aqë poshta, vetëm sa rëzohet obligimi. Nuk dënohet përse ka agjeru. A më kërështë tjertë, se qëfar se vapet më dhatë pa fund, marramense, kanë fitu ma Ramazan, e ti zërë se vapë. Tho, kë për mu që pasë nëmë, e vaba, kë për ty që tash, po atje në enarujt e këna më shilë gojen, na në Ramazan s'kem sha, na në Ramazan nuk kem përgoju, na në Ramazan nuk kemi hongër me një, nuk kemi ra, na në Ramazan nuk kem ashtru, na jena mënujt, jena mundu, qështë e këna rujt barkur nga pija o shqimi, jena mundu me ru krejt gjimtyr të trupit të një mujdeci me laqët të zëtës bëjnë keq. Jena mundu, edhe që ko se vapi jonë. E te, këna i pa hongër papi, po, pa se ke pas dërt për shejtri në Ramazanit. Se ke pas dërt, shanë, balkën, ne, hahet me njerëz, ka ca fytet, e kap barki ond, i gjuhet njerëz në qafë, e kap dohana që dëmë mytë me njerëz, që e ka banu mara Ramazan, mara vla Ramazan, la ilahi lallah, pra dhe të namazi. Ka mundësi namazin e falë, për ku e se vapi, la ilahi lallah, e Allahu ka thonë, inë salate të nëhe anil fahsha i wal munker, namazin ndalën nga pun të këqia, nga haramet, nga gjitha, se në ligë të ndalën, pëse ndalën këta, sepse se ka kuptu si dohet, edhe nuk e ka bo si dohet namazin, nuk e ka shiu si dohet. Andaj nuk bërë me thonë nanës, më së falë, zote më së dhash, pa nanës me thonë, oj nanë, këtu për ndërish të pëpish. Ta rëllë që të është fundi, falë ndërë që është. Ndërë që është. Shukë së ndëruar, dhe në javë në ashmi, për shëndesim, në atë në mirë.